الارض الليبيه ملك لكم. Koloneli Libian Muammar Gaddafi ka mohuar idet se ai mund t'jetë strehuar në Nigeri, duke deklaruar edhe një herë se do të mposhtin rebelët dhe NATO-n. Gjatë një lidhje telefonike me televizionin sirian pro-Gaddafi, lidhja sipas të cilit vinte brenda nga Libia, ish lideri u ka dhënë edhe një herë mbështetje forcave të tij besnike. Të rinjt janë të gatshëm që të përshkallëzojnë rezistencën e tyre kundër rebelëve në Tripoli, duke i dhënë fund mercenarizmit, deklaroi Gaddafi për televizionin Arai. Ne do të mposhtim NATO-n, dhe NATO është i papranueshëm nga populli libian, ka vazhduar ai më tej. Sipas kolonelit, një karvan i ushtrisë libiane, që sipas ushtrisë franceze dhe nigeriane është parë në veri të kësaj të fundit, në qytetin Akadez, gjatë kësaj jave nuk është e vërtet. Radhët me ushtri të drejtuara për në Nigeri, të cilat transportojnë të mira materiale dhe persona, brenda dhe jashtë Nigerisë, po thonë se Gaddafi po shkon në Nigeri, ka thënë koloneli libian. Por kjo nuk është hera e parë që ushtria libiane hyn dhe del nga Nigeria, ka shpjeguar ai. Megjithatë, shteti nigerian ka mohuar se në kufi të kenë hyrë radhë të ushtrisë libiane, ndërkohë që Këshilli Tranzitor Kombëtar ka nisur për në Nigerinë një të dërguar special që të ndaloj Gaddafin dhe ushtrinë e tij, t'i shpëtoi drejtësisë, duke u larguar nëpërmjet shkret tirës në shtetin afrikan fshin. Ajo që ka mbetur pyetja kryesore në Libi është vendodhja e Gaddafit si një prioritet për Këshillin Tranzitor, ndërsa NATO, nëpërmjet sekretarit të saj të përgjithshëm Andres For Rasmussen, ka deklaruar se vendodhja e kolonelit nuk është synimi kryesor i aleancës.